çfarë ju kushton dhe një herë tjetër të tërhiqeni nga disa gjëra dhe të përgatiteni për betejën që Rama ka mundësi t'ja japi shumë shpejt zgjedhjet e parakohshme. Çfarë do bëni? Se nuk mund të luftohet më me procedurë. E ke deduksion apo që Rama mund të zgjedhë parakohshme? Kini parasysh dhe diçka tjetër. Zoti Baqe ndjen shumë mirë se ne. Vërtet këta janë të dëshpëruar përballë parlamentit tonë, që për hir të vërtetës po sillet jashtëzakonisht keq. Dhe më vjen keq zonja Nikolli, për mua nuk ishte për atë post. E para sepse vërtet spokesperson është njëri i cili mban rregullin dhe të themi është pak protokollar, pozicioni në vendet si Shqipëria është shumë i madh. Sepse në qovë se ka dignitet, barazon kohët, respekton ligjin dhe tjera, dhe do i letëson të partin demokratike nga shumë gjëra. Të vike logika, Zoti Rama nga momentin moment po përbalet me korupcion të frikshëm. Ju e shikoni nga gjitha anët, po merë goditje e shumë të mëdha. Sa doj që po mbrojt që fajt janë personale, këshu, vetëm një mëndje shkurt e rekupton që e nuk ka fajt. To, sepse tek e fundit një pjesë janë subjektet e ti njerës të ti. Po çfarë do i bënte zgjedhjet e parakohshme? Zgjedhjet e parakohshme shpartallojnë akoma më shumë Partinë Demokratike. Ju thash pak diçka më përpara që Zoti Berisha tashmë e ka mbyll pjesën politike dhe po lundron ke pjesa historike, është pjesa që atë do e mbaj edhe kur mos tjetë fare njetë. Prap do ketë idhëtar, do ketë njerës që identifikohen me Zotin Berisha.